Andaj çdo zan që Allahu xhallahu ala gjykon për robën e tij, është në të mirë në robët e tij. Por nganjëherë duhet me prek me diçka. Nëse kështu do ligji Allahu në tokë. Dhe kështu do njerëz në jetën e kësaj bote veprojnë vet me ato që ata bojnë. Dhe kuptojnë këtë si gjë të domosdoshme. Për shembull, do të sjellë një shembull konkret. Kur e kanë shpik ose tash edhe kur prodhohet kerri. Kerri prodhohet me ecë munal. Kerri për qëllimin e tij financiar është ato. Me ecë munal. Me ecë, do të thotë snol është i prisht. Apo andaj qëllimi dhe objektivi kryesor nga prodhimi i kerrit është me ecë. Me ecë. Por megjithatë i kam vendosur frej për munal. Nëse e krahason frenin apo me qëllimin final është në kundërshtim. S'është në përputhje. Se që është ti përdhush, kjo duhet me ecë, e tëri po i vendut e qka që me nalë, e po duhet se me ecë gjithë mund dëmëtan. Apo, ka e duhet me nalë. Ka e duhet me nalë. Ande edhe njëri me kënë gjithë mund shnash, apo, përplasët i kënë. Duhet ka njëri me koqit me smuja, apëtan. Me kënë gjithë mund i pasën, apo, i bën zararë. Duhet me koqit kërë me në isprova, apëtan. Ande kjo frenë është me stabilizu ecën veç. Nëso në sinë të ecë vazhdan. A është urësi. A mërëtën e kërë, qëfar do këfë tipi e iri, apo në që s'ka frej, se mërë, a s'gëzë me një izbër e 2 metra, se mas 1 metrë rizikosh ato. Dhe edhe Allah Gjellewara, në ka mëndos frej nga urësia ti, për në sëpëru në aspektin ndryshme, apo që të ecim drejt, të ecim mirë ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dhe këtu frej ka e kur të nalin, e shesë e sa do bia realizot aty. Ose e kuptën moment, ose kupton, ma vonë. Spa ku jo më në këtë jame, kur të reguat filmi, se mësë më pa të frenu që tu, që ku ka pas me shkua, pëtën. Dhe ti kështë pas e me kuon, ma shpesht ta një frenu, ma pëtën. Andaj, nuk ka asë një gjykim që i vjen në robin, nga në Allah Gjellewala, e që mund të shërben si mendimi keq për Allah Gjellewala, kur? E kuptum na, pëse kuptum na.